Çka është puna e fotografive? A janë të lejuara sepse po i shoh shumë ato të sa pa marr parasysh a kanë shami apo jo i ekspozojnë fotot e tyre në internet. Mirëpo më tepër dua të di si është halli me vajzat që kanë shami, por edhe atë pjesë të fytyrës që kanë pa shami e ekspozojnë me foto në internet kur e dim shumë mirë se në gjë e tillë është ndaluar pasi edhe Kurani famullart flet për sjellje e një besimtare muslimane apo ndoshta unë kam gabim. Pra a është fotografia ndaluar në çfarë do forme si për meshkuj? Ashtu edhe për femra, pasi unë besoj që është ndaluar. Fillimi çështja e fotografisë në përgjithësi, dietarët kanë mendime të ndryshme, por unë nuk dua që të për fotografinë në përgjithësi, pasi që këtu ka e fokusuar për prezantimin e fotografisë në internet. Motra musliman nuk ka nevojë me prezantu fotografinë së askon. Nga se fytyra është pjesë, do të thotë, e bukurisë ndokujt. Andaj nuk ka mirë me ekspozuar bukurinë e saj ndokujt që nuk e ka të lejuar ta shikon. Dhe ka mundësi që ti me atë fotografi të bësh shkaktar që ndikush të sprovohet dhe të alçon shikimin. Duke shikuar dhe duke bërë të kundërt asaj që Allahu xhallahu ole ka obliguar nga ulja e shikimit. Pra nuk është e nevojshme, pavarësisht a është në këtë rast e lejuar apo e ndaluar. Nuk është e nevojshme të prezantohen fotografitë nëpër faqe profile të ndryshme nëpër internet. E në vend që antin nëse ka të bëjë me të kaluar, nëse tash është e mbuluar dhe më herë ka qenë zbuluar, atëherë ajo periudhë kur ke qenë zbuluar është një periudhë e zymt e jetës tënde. Është një periudhë që ti ndin keqardhë për atë kohë. Andaj nga kushtet e teubës dhe nga kushtet e pendimit tek Allahu xhallahu ala është ndim keqardhë për të kaluarën. Dhe para që ndim keqardhë nuk e ekspozojmë, por mundojmë ta fshijmë. Ata në qoftë se për neve zbulimi në të kaluarën ka qenë një sikur të thash periudhë e zymt, e shëmtuar një pikë e zezë në historinë tonë, atë kë duhet ta mbulojmë, jo ta shfaqim. Dhe shfaqja e mëkateve është një nga shkaqet që ndikojnë që të shtohet mëkatet më tepër dhe të meritojmë dënimin tek Allahu subhanahu wa taala. Ne kemi kujdes. Jo vetëm që nuk bën me publikuar në internet, por nëse kemi në albumin dokun, ndonjë fotografi që e ke kur ka qenë zbuluar ose një fotografi që ta kujton të kaluarën, qoftë edhe mashkull, e kalon alkoolin, por ka fotografi duke pirë alkool. E kalon duhanin, por ka fotografi duke pirë duhan. Ka ecë me një femër në mënyrë do të thotë në kundërshtim me shëriatin dhe ka fotografi nga e kaluar. Gjithta këtu duhet me i djek. Sikur që jemi ndarë nga e periudhë dhe tashmë jetojmë një të re, gjithashtu duhet të ndarëmi edhe nga gjithdo që na kujtën me atë periudhë. Ti djekëm ato, qka duhet fotografia kur ka qenë e zbuluar? Nuk duhet asë. Qka duhet fotografia kur ka pi alkohol? Ose kur ka qenë me filanën ose me filanën? Qka duhet? Çdo kujtim që na ka lënë, çdo kujtim që na kthen në kohën kur nuk kemi qenë gjurnë Allahu xhallahu ala, do të më dijek. Të jekim dorë nga çdo sa të dëshmojmë para Allahut azza xhall me gjitha këto veprime se ne ndihemi keq, shumë keq ndihemi para të kaluarën. Andaj kjo keqardhë na ka shtyr që të bëjmë edhe veprimin e pendimit, të mendojmë tek Allahu subhanahu wa taala. Andaj padyshim se kjo është një vepër që padyshim nuk duhet asesi të jetë prezente në mesin e muslimanëve.